Era në parti. Era në parë morën pizza. Nuk do. Ho ho ho, karton. Na mo, mali, më thosh, ai shikosh. Ai shikosh çfarë do tani? O zot, o zot, o zot, o zot, o zot, o zot, Mali, ciao. Ali më prishe gjithë të rezia, loja. Nuk t'i këtë rejtë? Nuk t'i këtë rejtë? Nuk duha si gjohë më dani. Ja, e që nga të shumë. Që mire të shumë? Me, ku shumë bukur aji. Ja, dhe nëse ka qenë diagonale për kohë. Ja, e prishe. Departamenti i higjienës. Po jo se ju vini keni Leon që bën fitre. Po ky, ky është bojaxhin italian. Tani vetëm atit ja kam shpresën. Po të kuqisht. Po po ishte ishte. Po po. Absolutisht ishte kartoni kuqisht i fundit. Portieri është gjigant fare. I kuptoj marrëm këndë se zero. Zero, zero. Ja, nuk u